kam heq dol nga shumë veta. Pa. Pse? Se ajo në energji e keqë që kam e më fut mua, unë, shtatzënia ime, kam e qenë bla bla bla. Pa. Kam qenë e qetë, tanë kosha, e gzume, e qeshme, e o zotë tanë, thoshin, oh my god, qaj të ba, se je e pisë, energjia ime ashtu i shku bebit, du bebit të mdali i qete, e qashtu e kam vajzen. Happy, po u stresove. Ma e gzum janë bot, ma e dashtër janë bot, jep dashurin gjithë kujt, ullet që aty me macën e me qelit, i kapi për qafan, një fmit e tjerë maron, hynë direkt në grupë, i bën shok gjithë, shumë, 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 shumë e dashtër, me tanë, e më knaqet shpirti që shtë. Të dëgjon. Okay, mami.